Do decimet e tjera zhvillime ku instrumenti teknike asistencës së shkëmbimit të informacionit në Bashkimin Evropian ka zhvilluar ditën e sotme në qytetin e Beratit një seminar mbi rolin e turizmit në zhvillimin e ekonomisë lokale, ku kanë qenë prezent përfaqësues të Bashkimit Evropian, kryetar të njësive vendore që synojnë të zhvillohen nëpërmjet turizmit. Instrumenti teknik i asistencës së shkëmbimit të informacionit në Bashkimin Evropian ka zhvilluar sot në qytetin e Beratit një seminar mbi rolin e turizmit në zhvillimin e ekonomisë lokale, ku ka qenë prezent përfaqësues të Bashkimit Evropian, kryetar të njësive vendore që synojnë të zhvillohen ndërmjet turizmit, ekspertë të fushatës së turizmit e të tjerë. Organizuar në bashkëpunim me Ministrinë e Çështjeve Lokale, ky seminar ka pasur si synim ndarjen e praktikave më të mira të Bashkimit Evropian me autoritetet lokale në vendin tonë për zhvillimin e turizmit. Seminari është përqendruar në është më rëndësi se si mund të mbështesë zhvillimin e ekonomisë lokale dhe çfarë turizmi përshtatet kësaj ekonomie. Prezent në këtë takim ministri i sapo zgjedhur i pushtetit vendor Eduard Shalsi. Në këtë dalje të parë publike u shpreh se kemi jo vetëm Beratin, por gjithë Shqipërinë që po kthehet në destinacionin turistik. Sfida jonë është zhvillimi turistik. Ne synojmë të përmirësojmë infrastrukturën dhe politikat për çështjet e turizmit, ndërkohë që do ta rakordojmë pushtetin vendor me atë qendror për të arritur qëllimin. Vendosëm që konferencën me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian ta bënim në një vend të jashtëzakonshëm si Berati, që un kam fatin ta përfaqësoj në parlamentin shqiptar. Tashmë kemi një Berat që frekuentohet nga një numër jashtëzakonisht i madh turistash. Tashmë kemi një Shqipëri e cila është kthyer si një destinacion tërheqës për shumë vizitorë. Kemi potenciale për turistë të huaj, kemi potenciale edhe për të zhvilluar turizmin vendës. E pra këtë synon konferenca sotme, të tregoj se që komponent i fuqishëm është turizmi në rritjen ekonomike. Po bëjmë çmos duke përmirësuar infrastrukturën, duke përmirësuar kuadrin ligjor, duke ndërmarrë politika dhe duke bërë jo thjesht vetëm një turizëm bregdetar apo kulturor, por një turizëm të larmishëm. Dhe kemi bindjen se edhe me ndihmën dhe asistentin e partnerëve tan, në rastin konkret Bashkimit Evropian, duke u mbështetur në praktikat më të mira, duke marrë si shembull modelet më të mira, ta zhvillojmë dhe ta çojmë komponentin e turizmit në zhvillimin ekonomik aty ku e meriton. Nga ana tjetër, kryetari i Bashkisë së Beratit Petrit Sina ju shpreh në fjalën e tij se kemi një rritje të numrit të turistëve dhe kjo që është më e rëndësishme, një shtim të qëndrimit të vizitorëve nga një ditë më parë. Siç e dimë gjithë, turizmi i Beratit është një nga shtyllat kryesore të zhvillimit të këtij qyteti dhe të këtij qarku. Nga viti në vit, rritja e numrit të turistëve që vizitojnë Kalane e Beratit dhe Beratin dhe qarkun e Beratit është në një trend rritës nga 30 deri në 50%. Vitin e kaluar ne kemi pasur bileta të shitura në Kalane e Beratit mbi 60.000, që është gati 35-40% më shumë se sa viti i mëparshëm. Por jo të gjithë turistët që vinë në qytetin e Beratit shkojnë në Kala. Dhe ditët e qëndrimit janë rritur. Një ditë ka qenë mesatarja përpara 2-3 vjetësh, tashmë shkon në 2.5 deri në 3 ditë për turistë që e vizitojnë. Dhe sezoni nuk është vetëm një sezon, por është turizëm gjithvjetor.